Sadmiri ka përfunduar studimet për administrim biznesi, a i nuk mund të gjente punë në drejtimin ku diplomoj. Në rëthanat të tila, Sadmiri ju bashkan gjetë punës në biznesin e babaj të ti, i cili u hapë në vitet e 90 djeta. Biznesi i Sadmirit është përfitues i grantit për biznes egzistues dhe ka përfituar makina për montim dhe që montim të gomave në shumën prej 3.500 euro. Blerja e kësaj makine është mundësuar nga projekti fuqizimi dhe punësimi i të rinjëve, grave dhe grupeve të tjera të cenueshme në pas komunat e Kosovës, financuar nga bashkimi evropian dhe zbatuar nga syri i vizionit në partneritet me The Balkan Forum dhe komunën e istogut. Imamo, imamo jednog radnika, nije loš, ima posla, došli su stranci, i radi se. Pa pomogli ovo i sirivi i speci su nam pomogli. Komuna, dobro je, nije loše Dva, jedan bošnjak, jedan albanac. Pa, teškoće je malo kod nas struja zeza. Slabo nam je struje, prekidiju dosta, to nam... to nam malo kvari radi to, ali dobro A i thot se kanë dëshirë të asgjerojnë biznesin, por edhe angazhimi i punëtorëve në këto punë është problem për ta. Përndihmën që i dha, sa të falenderon shumë bashkimin evropian. Pa të trebanë më dhe se malo proshiri o lajnë, pa teshko e teshko e malo i rësvi duvani, si në pustë slabe plati, Zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë është mbështetës i kryesor financiar në këtë projekt, duke përkrahur projektin me 85% ose 276.607 euro të vlerës e përgjithshme të projektit 325.420 euro. Në ko krize ekonomike, antarët e komuniteteve pakicë prirën të jetë në një pozitë më të cënuashme dhe të kenë më pak qasje në pun ose burime. Me heqin e barierave për antarët e komuniteteve pakicë përfitojnë të gjithë. Grantet e biznesit që Bashkimi Europian njep janë një mekanizm e tilë në bështetës. Sa më shumë të lullizojnë bizneset në prunësi të pakicave, ashme i larë do të jetë kontributit tyre në rritin ekonomike dhe koezionin social dhe kështu varfria do të reduktohet më tej. Në këtë kategori, 20 persona kam përfituar pajisjet të ndryshme në vlerë deri në 6.000 euro se punësimi është problem për komunitetin boshnjak në Kosovë, thotë edhe deputetja e kuvendit të Kosovës, që vjen nga ky komunitet, Duda Balje. Ajo thotë se problem për pjesëtarët e komunitetit boshnjak është mosnjohja e gjuhës shqipe. Ne kemi shumë studentë që janë studiu jashtë shtetit, për shembull në Sarajevo ose në Maqedoni, edhe më e neni na kemi në fakt një intelektual formum, cili nuk din gjuhën shqipe, është dhe shumë vështirë për me për me gjetë vetes, domethënë edhe në tregun e punës. Ajo për me ndur një nismë që kanë marë bashkë me disa ministri që t'ju ndihmojnë atyre që janë të interesuar me Start-up. Po tash jemi të, të, të uh, punu me disa, disa ministri që nga uh, kemi shfuqizu financiarisht për Start-up, uh, do më thënë të, të janë projekta edhe ndihma financiare që cil nga jemi të shfruzu në Start-up do më thonë prej 3.000 dhe 5.000 euro në dy ministria kemi tash edhe unë mendoj se ndoshta nuk është shumë e madhë, por është me jaftu ishëm për me, për me startu di shka edhe për neve bëshnjake dhe për se si cili komunitet këtu në Kosovë unë e mendoj se jemi të provu me vë pak ma e mirë Komuna e Pejës së bashku me Komunën e Istogu dhe Klinës mbuluan 14% të bugjetit të projektit si bashk financim edhe kryetari komunës e istogut, Ilir Ferati, zotohet që do të punoj në ngosht me të gjithë pa dalime, në mënyrë që përkraja për komunitetet të mos mungoj, as njëherë. Qosja nuk është që ka qenë në të kuptimin edhe në galumën që ka qenë e mangë dhe ose, ose e kjesi që shtëtë popullë, këtë pas bashkëmunit një me komunitetet, me të gjitha komunitetet, pa, pa dalime absolutisht të një, edhe... Qeverisja që, që, që kemi, përmënej që kemi instalu tash është i ka dyrë të hapër edhe përmënduemi që bashka eshtë përmënduemi që të hapim dyrë të reja, që të hapim shtigje të reja, në një që ata të planifikojnë edhe të ndërtojnë jetën në komunë i stovë. Në i stog, me gjithse komuniteti boshnjak përbën vetëm 3% të popullësi së komunës, bashkë me komunitetin tork, egzistojnë dy shkolla filore dhe të mesme në gjuhën boshnjake. Në gjashëm si Sadmiri përfituan edhe 22 personat të tjerë të komuniteteve jo shumic, që u trajnuan dhe u aftësuan për punë dhe shpresojnë se një dit do të mund të integrohen në tregun e punës, pa qenë të diskriminuar dhe gjithë një duke u trajtuar në mënyrë të barabartë.